Mirë se u rikthyet, vetëm pas pak do shkojmë në kuzhinë me Florencën për të bërë dy receta që ne kemi përzjedhur për ju ditën e sotme dhe siç u thash para pak minutash, më pas në studio do të vinë të ftuarit tanë, do flasim pak për turizmin, sot do hedhim pak dritë mbi pushimet të cilat po vinë dhe nëse shqiptarët do kenë mundësi këtë vit të bëjnë pushime apo jo, ku do t'i bëjnë, sepse çmimet ju dini shumë mirë që kanë filluar të rriten shumë dhe nuk dihet nëse shqiptarët ne kemi mundësi ta përballojmë rritjen e çmimeve për të pushuar. Mund të ketë nga ata që s'do pushojnë fare, mund të ketë nga ata të cilët do bëjnë zgjedhje shumë ekonomike. Megjithatë, të gjitha do t'i diskutojmë në pjesën e dytë të programit, aty ku do të vinë të ftuarit, do kemi Florën, Flora Xhamani Babën në studio edhe Alma Çupin. Ndërkohë nga Dhërmiu do ta kemi të ftuarin e radhës Ismailin, i cili sigurisht do ta tregoj edhe për jugun e Shqipërisë që presupozohet të jetë shtrituar goxha dhe është thjesht fundi i majit. Imagjinojini vetë se sa do të shkojnë çmimet në kulmin e sezonit që i bie korrit gusht. Gjithsesi, përveç kësaj, në fund do të kemi të ftuar edhe Edit Pula, e cila do të na flas pak për festivalin e RES ose Cloud Festival, siç quhet ndryshe, edicionin e 6 mos gabofsha, është ky festival 18 ditë festival, evente të ndryshme, artistë të ndryshëm, grupet e cilët vinë performojnë, njëri prej tyre kishit mundësi ta shikonit ditën e sotme në program para pak minutash i kishim këtu në studio. Pra, praktikisht, edhe për këtë ditë të premte, ne kemi shumë për t'ju thënë e për t'ju servirur. Që do të thotë që recetat, me që ishte ABC në kuzhinë, recetat që ka përzgjedhur Florenca sot, janë shumë të mira, shumë të thjeshta, njëra për tyre është e ëmbël, dhe tjetra është e kripur. Kështu që më ndiqni, të shkojmë tek Florenca, e cila po më pret, mirë më ngjes, po më prisje këtë herë, nuk e thash kot. Po. Mirë më ngjes, mirë se të gjeta në kontin tënd të gatimit, me këto boronica të ngrira, ose sa të mira që janë. Po, janë shumë të mira. Sepse kemi një kek me boronicë. Po, një kek me boronicë. Anvisa mirë më ngjes, do bëjmë një kek me boronicë. Ashtu si qëta dhe Albani. Kaq. Buku pastër sa. Ok. Gjithsesi, kjo nuk do jetë receta jone vetme. Jo, do bëjmë dhe një recetë fileto pule me zgjetare. E dëgjove se çfarë? Po. E dëgjova. E pyesim ta pulën, çfarë gjuhë flet dhe e përcaktojmë. Po. Është nga përbërësit. Përbërësit të cilët e bëjnë ato me zgjetare. Është me zgjetare, po ulliri është pjesa me zgjetare, kapri gjithashtu, domatet, pomodorini janë gjithashtu, kështu që automatikisht ajo bëhet me zgjetare, është shumë e thjeshtë. Nisi me kekun, më jepi grafikën dhe më pas vijojmë me procesin e realizimit se keku do bëhet i parë, do piqet. Po. Pastaj sigurisht do të realizojmë recetën pasardhëse. Grafika, ju lutem, përbërësit, ja të kanë. Kek me boronica. Po. Për realizimin e këtij keku, sigurisht që duhet për ta bërë praktikisht gjithë të përbërësit që jeni duke parë në ekran, përfshirë këtu 4 vezë, 200 gram sheqer, 200 ml kos, 400 gram miell, një pako pluhur pjekës, 130 ml qumësh dhe 150 gram boronica. Pse qeshi Florenca pak më përpara? Pse pashën nga furra? Po, se nga që di e harova të ndisja para prakisht. Po njëherë ndodha jo? Po njëherë ndodha, po. Ska më, ska shansë. Po, të ndi filloj me kekun. Se sot ka qënë dita këshu me të qeshura. Marim 4 kokra vezë. Dhe i rahim. I rahim me tel. Po, deri tani po. Ku do ta edhësh në plerë? Dhe shë hova. Jo. Okej. Keli ka fajnë, gjithë tonë. Po. Keli më duke të shbërë gjelos e ti e do pësu, Keli është shëndosh. Po, që të pësuar zeza. E shëti që të bërë, duke thonë është do pësuar Albani. Kostumografia kishte marë bluzën e shkreta. XL. Do pësim. Unë vazhdoj të jemi njëjti. Rahim vezët. Fort me tel. Ju mund t'i rihni me makinerinë në shpi, me rafsen elektrike. Po, mund t'a bërë një këtë gjë. Êshtë që shqe zjedhjesh. Hedhim sheqerin, ku në sheqer kam hedhur fryrësin, kam hedhur dhe pak vanilje. Tasi një preferuar për ujnë. Si ma kalove ditën? Mirë, Alban, mirë, mirë. Me punë, me një për e mbesa. Shumë mirë, ku ka më mirë? Po.
Do të ndihmoj unë me atë. Rien që ka të bëjë. Ta rraun. Ja, tani tek. Tani dhe në çfarë pikë do ta rra? Rie që mos ndihet ai sheqeri me kokriza. E të razojmë kështu një herë. Po më mirë kështu se me atë elektrikun bënde zhurma i dhe në shqetëso. Jo, është më mirë kështu sepse e ndjen, pastaj e ndjen në dorë kur realisht është shkrirë. Po. Kështu që është shumë e thjeshtë. Po. O shkri, po thuaj se kemë. Sheqeria mund ta bëni edhe me sheqer pluhur. Po, edhe me sheqer pluhur. Dhe madje madje për ëmbëlsira unë gjithmonë e rekomandoj sheqerin pluhur. Po. Pse do thoni ju? Sepse shkrihet më kollaj, po, nuk të lodh shumë. Vetëm se duhet shtuar pak sasia më tepër. E ndryshon pastaj sigurisht. Okej, Alban, mjafton, të lumshin duart. Se u lodha. Edhe një dorë t'i japun edhe. Po po si vure pikën në fund ti. Okej, okay, të edhim qumshti. Qumsht. Duhet i tiftot, t'i ngrot, t'i vakët? Jo, në gjëndje e ambienti. Temperatura ambienti, okej. Okay. Po. Edhim kosin. Gotë me kosin. Po. Edhim vaj. Vaj është vaj gatimi, e kemi thënë. Vaj vegetal. Po. Jo vaj ulliri, e dini domethënë. S'është më bosh me t'ja kujtoj që ëmbëlsirat nuk bëhen me vaj ulliri se ndihet. Në shije pastaj ndikon. Dhe miellin do ta hedhim me bash avash. Ta largoj këtë on. Po, okay, shumë mirë. Është një ndër ketot më të lehta që mund të bëhen. Po. Komplet bazik. Ban. Tani ta hedh lug-lug. Po. Mundohuni ta hapni miellin, është mirë, se merr ajër dhe e bën më të shkrifët. Më thuaj kur të ndaloj unë, që të vazhdosh ti. Se dua të shikoj atë konsistencën e brumit unë, sa na duhet, por besoj se masa është në rregull, sepse unë e mata kur e hodha aty. Po nëse se varet edhe nga po, patjetër, patjetër. Varet nga shumë elementë. Anjër. Provoj një herë ta shohim. Ta tresim. Ta tresim të, të gjithë. Dhe pastaj e shtojmë. Nuk është akoma koha e boronicave të freskëta. Ju e dini ato janë. Po, janë duke u bër. Po, po. Mbledhja ndodh diku nga fundi i gushtit. Mos gabopsha? Po, fundi i gushtit në shtator madje. Un kam bler një e kam në vazo, një me kështu me boronic. Edhe i ka bër kokrat dhe i ka jeshile. Po, se duan kohë ato që të bëhen tani të piqen, të mbushen me antioksidantë. Ju dini, sa më errët është ngjyra e produktit, aq më shumë antioksidant ka. Ta hedhim po, hidhe dhe ata, Alban, hidhe, po, po, hidhe. Hidhe se e shof që ka nevoj. Okej, okay, të lumshin duar. Dhe pastaj, më thuaj nëse do më shumë miell. Ja. Po nuk besoj. Nuk do më shumë miell, është mjaftueshëm. Tani do ta përzije mirë e mirë sa të tretet edhe ky mielli. Edhe pastaj do hedhim boronicat dhe do ta fusim në furrë në temperaturën 180 gradë për 30-40 minuta. Po. Tani keku ju e dini do kohën e vet për të pjekur, nuk mund të ngutet. Nëse ka një produkt i cili nuk mund të ngutet në pjesën e pjekjes, është keku. Sa mund të piqet nga jashtë, po brenda ngelet qullë. Kështu që duhet të marrë temperaturën e vet, duhet heci në pjekje dal nga dal, aq sa duhet për të bërë mjaftueshëm i mirë dhe i shijshëm. Është gati tani të ja. Marrim këtë enën, të hedhim boronicat edhe enën. Jo, pse si do? Ua, pas ke marr këtë. Po pse? Si mendove ti do ta bënim? Të munas. Unë nuk e prek atë. Po jo, mor Alban, një herë ndodhi ajo. Ja. Ndodhi, ndodhi, po njerëzit e mbajnë akoma mend. Ashtu, ha? Po. Nuk dua ta përzi më tepër. Nuk duan vrarë po, pra, të prandaj, boronicat. Atëherë, të marrë atë shpatullën. Mjetin tënë të preferuar. Shpatullën. Ja, jo. Ja. Ku është, kur nuk e gjejmë. Po është, është sirtari e në dhe, jo e gjejmë. Tani të gjitha i kemi, këtu mbaj këtë, edhe unë të mbledhë. Një ndër recetat më të thjeshta që mund të bëni. Do më thonë të bësh kek është e thjesht dhe argëtuese dhe e shishme. E mund të bëni dhe me fëmijët tuaj. Po. Gjithmonë e kam promovuar e të promovoj gatimin me fëmijët. Është mirë të mësoni fëmijët tuaj
që ta kuptojnë ushqimin që ata konsumojnë. Pra, thjesht të mos e bëjnë pjesë rutinore. Merë edhe këtë Alban. Duhet të hamë se duhet ushqehemi. Edhe nuk ju intereson se si është bërë produkti, është shumë artuese, shumë interesante dhe edukues. Fakti që fëmijët mund gatuajmë prindin, dhe ky është një kek tipik po, për të qenë. Është i thjesht edhe nuk ka ndonjë anë teknike të vështirë që se bën dot njerëj, është shumë i thjesht dhe pse jo, bëheni. Vendosim në furr dhe pastaj do bëjmë një rezume të gjithçka çfarë kemi bërë për realizimin e këtij keku sa grad? 180. Tek 40 minutë maksimumi. Po. Kështu që më jepni pak grafikën dhe njëherë që them përbërësit që ju duhen për realizimin e kekut me boronica. Atëherë, për këtë kek me boronica ju nevojiten 4 vezë, ju nevojiten gjithashtu 200 gram sheqer, 200 ml kos, 400 gram miell, një pako pluhur pjekës, 130 ml qumësh dhe 150 gram boronica. Si kemi bërë Florenca, të lutem, për para se shkojmë në reklama? Për të bërë kekun me boronica, ashtu si tham, që keku me boronica është një kek shumë i thjesht, që mund të bëj kushdo, mjafton të keni përbërësit, edhe nëse keni mund t'i blini. Atëherë rrahim vezët me sheqeri, në sheqer kisha hedhur pak vanilje dhe pak fryrës, i përzije mirë e mirë derisa sheqeri të tretet plotësisht, mund të bëni me piru, mund të bëni me rafës vezësh, mund të bëni dhe me makineri elektrike për të bërë kekun. Pastaj, shtojmë përbërësit një nga një, mbas sheqerit hedhim qumshin, hedhim kosin, hedhim vajin dhe mielin dale nga dalë duke aerosur që kekut nga bëhet sa më i mirë. Bëhet një masë e lëngshme e një trajtshme, shtojmë dhe boronicat, pa i rrahur që mos na shpërbëhen boronicat, po të mbesin ashtu kokra brënda, edhe e fusim pastaj në furrë në një temperaturë prej 180 gradësh. Këtë 180 gradësh që ne ke thënë duke të fusjeshur, pse? Qarë kishte për të fusjeshur atë 180 gradësh? E mbarova recetën. Mirë, do shkojmë tani për të parë ofertën që Top Shop ka tani. O të gjithë kemi qefë këto pjesën e gjërat e skuqura. Tani ta pranojmë që patatet e skuqura, krahët e purës të skuqura. Dhe fillojmë edhe ruhemi, se sigurisht edhe me moshësh ky muhabet, se kur je i ri. Mirë është të ruhesh dhe atëherë. Tu nuk do jetë dakord me mua Florenca, po diskusion do vazhdoj ja, filloj. Lexova diçka që thoshte që njeriu mplaket 3 herë në jetë. Kur është 30. A nuk mjafton 1, 3, ëh? 3 herë. Kur është 34 vjeç fillon plakja e parë. Pastaj plakja e dytë fillon kur është 60 vjeç dhe plakja e tretë kur është 78 vjeç. Do me thënë, gjatë këtyre periudave, njeriu duhet të ketë shumë kujdes që ta ruaj atë të mos më plaket në periudën 34 dhe 60 vjeç, mos më plaket më tepër, se ç'është, më kupton? Po mi, po... Duhet ruhet pra, duhet ruhet që ta ruaj rinin e vetë. A, okej. A? Të po thaja, po është ndryshimi me të skurë tre plakjeve. Po. Tre plakje. Tre plakje. Do mjafton të një plakje të kishë. Dhe pastaj mbas 78-ës nuk ka rëndësi asgjë më. Pastaj... Lore! Jo, nuk jam dakord fare. Ç'është kjo? Absolutisht. Jo, do me thënë që nuk ka, mbaron aty plakja e tre dhe pastaj ose të lëshon zoti ose të merë. Ky nuk është një mesazh pozitiv për të nisur ditën. Më kujtoi një kolegë që bëj shaka sepse kam takuar dikë në Athinë dhe i thash zonja Zymbyle, i thash un ky diku e paska emrin Zymbyle, okay, sapo ishte grua. Ishte grua, edhe i thash ke dalë në pension, më duket, ahu, kur kam dalë në pension, kanë kaluar 30 vjetë, pëse sa vjetë që e i thashë, më falë që të pyës, i thashë, unë tha jam 90 vjetë, tha, por kam tha një, i kam lënë në zotit, tha një porosi, tha, i thashë tha që, shiko, deri sa të mbaroj dhe disa punë që kam, mos më merë. Kështu që... Kështu që nuk po pëqen fare këtë muhabet. Dan kek pastaj me boronica. Nuk e di pse e bëu kështu negativisht, ti s'ke qenë kështu, ç'është kjo muhabet kështu? Jo, më jo. Është reale. Alban, kjo është pozitive që 90 vjeç njeriu ka besim se të realizojë të ëndra të tjera. Robert Berisha thot ka një shprehje. Po. Ka dhënë një program në Kosovë. Që e titullon Robi plaket kur do vetë. Po, nësë diskutohet. Kështu që vetë e keni ndohë që të gjitha. Po. Pas të muhabeti e esencial për plakjen dhe jetën, që më evokoj pak
një koleg tjetër, koleg, ajo shumë i rëndësishme më madh sa unë, po një prezantues tjetër që një ditë të bukur po ndi muhabet për vdekjen, dhe ishte një mesazh shumë pozitiv. Ne kalojmë tek një mesazh tjetër pozitiv, dhe ky është prej vërteti mesazh pozitiv, që të ruani veten, mos konsumoni produkte të cilat do duhet të skuqni në shumë vaje, mund thithin vaj, mund përdorni një fritezë fantastike, e cila është shumë funksionale e që vjen nga Top Shop në këtë moment. E ndjekim dhe rikthehemi.